Kosova shënoi 3 fitore diplomatike në rrafshin ndërkombëtar brenda një jave. Komiteti për Politikë dhe Demokraci në Këshillin e Evropës më 27 mars miratoi raportin e raportueses për Kosovën Dora Bakojanis, ku rekomandoi që Kosova të antarësohet në këtë organizatë. Pro votuan 31 përfaqësues të shteteve anëtare, 4 kundër dhe 1 abstenoi. Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës pritet të votojë për antarësimin e Kosovës në prill. Do të duhen 2/3 e votave të deputetëve nga parlamentet e shteteve anëtare për t'i rekomanduar Këshillit të Ministrave që të aftojë Kosovën të bëhet anëtarja më e re. Një fitore tjetër për Kosovën është edhe avancimi i statusit në Asamblen Parlamentare të NATO-s. Gjithçka pritet të zyrtarizohet në seancën pranverore të Asamblesë Parlamentare të NATO-s më 27 maj në Sofje të Bullgarisë. Ky është edhe hapi i fundit deri në antarësimin e plot në NATO. Ndërkaq, antarët e asociuar mund të marrin pjesë pothuajse në të gjitha aktivitetet, seminaret dhe seancat plenare, ku mund të paraqesin rezoluta dhe ndryshime në rezoluta. Megjithatë, ata nuk kanë të drejtë të votojnë për raportet, rezolutat apo udhëheqjen e asamblesë dhe as nuk kontribuojnë në buxhetin e kësaj asambleje. E në vorbullën e këtyre zhvillimeve, disfata e Rusisë në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara paraqet një fitore të lehtë diplomatike për Kosovën në rrafshin ndërkombëtar. Rusia dështoi për herë të dytë brenda një jave në përpjekje për të nxitur debat mbi 25 vjetorin e sulmeve ajrore të NATO-s kundër saqeve ushtarake dhe policore serbe. Në seancën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s më 25 mars, propozimi i Rusisë për të diskutuar për bombardimet e NATO-s, një tentativë për të ngritur paralele absurde mes ndërhyrjes humanitare të NATO-s në Kosovë dhe luftës agresive të Rusisë në Ukrainë, nuk u përfshi në rendin e ditës, sepse Rusia nuk mori mbështetje nga anëtarët e Këshillit të Sigurimit. Pavarësisht zhvillimeve pozitive në betejën diplomatike, sanksionet e vendosura nga Bashkimi Evropian kundër Kosovës në qershor, për të parën herë që nga shpallja e pavarësisë, zorse mund të injorohen. Sidoqoftë, asnjëra nga arritjet e fundit nuk mund të arrijë pa mbështetjen e aleatëve perëndimor. Në udhëheqjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës.